Vlora ka çelur zyrtari sezonin veror më 10 maj, pavarësisht se me dhjetra pushues vendas dhe të huaj kanë zgjedhur ta vizitojnë qytetin, duke kaluar edhe disa ditë pushime që prej fillimit të vitit referuar edhe prenotimeve në një sit hoteliere. Pushuesit e ardhur nga Franca, Italia e vlerësojnë bregdetin e Vlorës. Ata thonë se deti, rëra dhe klima e ngrohtë janë gjërat që preferojnë më tepër, teksa vlerësime kanë edhe për qytetarët, të cilët i cilësojnë mikpritës. Vlora për mua është shumë e bukur. Ne mbërritëm në qytet ditën e djeshme dhe na pëlqen shumë këtu. Është era ime e parë që e vizitoj Shqipërinë dhe më pëlqen shumë. And what do you like the most here? I hope the weather because now it's sunny and më shumë nga të gjithë më pëlqen moti. Më pa ishte diell ndërsa tani duket sikur do të filloj shiu. Unë do të provoj dhe të lahem në det. Jam shumë i emocionuar. Më pëlqen atmosfera këtu dhe çdo gjë tjetër. Unë vim nga Italia. Jemi delegacioni i Universitetit të Camerinos. Vim për të pushuar këtu. Me siguri do ta sugjeroj Vlorën tek miqtë e mi në Itali dhe do të kthehem sërish këtu në të ardhmen. From France, first time in Albania? Yes. Unë vim nga Franca për herë të parë në Shqipëri. Më pëlqen shumë këtu. Njerëzit janë shumë të mirë. Ka ushqim të mirë dhe vende shumë të bukura. Mendoj se njerëzit më pëlqen shumë dhe më tepër vendet e pa eksploruara. Do ta sugjeroj Vlorën tek miqtë e mi në Francë. Do të kthehem me patjetër sërish këtu. I will come back, yes. Pushuesit nga tre vate Shqipërisë, të cilët e kanë parë Vlorën vit pas viti, thonë se qyteti po ndryshon ko pas kohë pozitivisht, duke u përmirësuar ndjeshëm. Shumë bukur. Është viti 2 që vizitoj Vlorën, është vend fantastik. Nga vjen që vizitoj Vlorën? Ne vim nga Gjilani. A Gjilani? Po. A e sugjeron Vlorën të mishu ke? Po, të gjitha ta që të adhurojnë bregdeti dhe plajin e bukur, ju them që të vinë e Vlorën. Qëfar të përqenë më tepër? Gjitha, mikpritja e vlonjatëve, bregdeti, uji, gjitha, qyteti është shumë i bukur. Ke do një kritik, diçka që nuk shkon për shumë? Do një kritik, mendoj që plazha duhet të zgjenohet edhe pak. Duhet të ketë më shumë hapësirë. Mendoj që është pak i ngushtë. A do të kthesh sërish? Po, patjetër. Mendoj që brenda këtij viti do vi 4-5 herë. Për ju shqiptarët e Kosovës, Vlora është edhe vendi i pavarësisë apo jo? Ndërtuar detin e pavarësisë. Po, kemi vizituar edhe vendin ku është fallë pavarësia e Kosovës, pavarësia e Shqipërisë. Mendoj që është shumë i Vlora. Në bazë edhe të prenotimeve, nga informacionet nga operatorët turistik, afro 70% e dhomave të njësive hoteliere në qytet, këtë mes të muajt maj, që pas qeljes e sezonit turistik, janë zyrtarisht të prenotuara.